Fundi I vitit të rikthen pran familjeve emigrantët për festat e fund vitit. Kjo bën që të shtohet së tepërmi numri I mjeteve që qarkullojnë në rrugët e qytetit të Durrësit, qendrën e dytë më të rëndësishme në vend pas Tiranës. Shtimi I mjeteve në rrugë bën që qarkullimi të rëndohet së tepërmi, veçanërisht në ditët me shi si kjo e sotmja. Pamjet e marra sot në disa nga rrugët kryesore të qytetit tregojnë një trafik të rënduar. Mjetet qëndrojnë në trafik për minuta të tëra, ndërkohë që drejtuesit humbin durimin. Mjete nga ana tjetër të parkuara në të dy krahët e rrugës. Është kjo panorama që paraqitej gjatë paraditës së sotme në vendin e quajtur stacioni I trenit. Pamja është thuajse e njëjtë edhe në rrugët e tjera të qytetit. Qytetarët nxitojnë për të kryer punët e tyre të fundvitit, ndërkohë që trafiku I shoqëron kudo. Me gjithë masat e shtuara nga ana e sektorit të qarkullimit rrugor, situata mbetet e njëjtë. Në ditët në vijim ku dhe fluksi I mjeteve pritet të shtohet, situata do të jetë edhe më e rënduar.